Kjo në gjarje që po ju të tani, ka ndodhur para një viti, kur un isha me nënen dhe babajnë tim për dark, tek një shoqeria jonë, sepse e kishte e ditlindjen, goca e një shokut tonë. Por kjo tipi kishtë dy goca, dhe në shtepije tonë të bashkë me gruan edhe dy gocat. Por ne si familje shkojmë shumë, a i ka dy goca dhe njerën e ka 25 vjeqe dhe njerën 23, por të dyja ama janë të lezeqme. Jondo një bukuri që të jetë habitese, por janë të mira, të embla, me gjokës normale, as të mëdhaja, as të vogla, por me belë të holë dhe vithët të trasha dhe të ngritme që të dyja motrat. Dite lindjën e kishte kjo që është 25 vjeqe, dhe ne shkuam për ta uruar. Por ato jetoj në durës të kplepat dhe ne unisem nga Elbasani sepse unë jetoj në Elbasan. Shkuam atje, u takuam dhe ashtu këndshem duke bërë muhabet, filluam që të qeshenim. Kur hyrem në shtepi brenda, ishte ora e mbazdites dhe ato ishin në shtepi. Si familje u ulem dhe po bënim loj loj muhabetesh. Tani kjo goca, 23 vjeqe, me shikonte sa her që bëja unë muhabet dhe qeshte, por ama me shikonte në kokërdhok të syrit. Edhe unë e shikoja dhe i qeshja, por nuk e jepja veten se s'duhet që të bëhem si i djegur plus që duhet dhe seriositeti. Erdhi ora dhe ushtrua darka, u hapen dhe dhuratat, dhe filluam të hanim edhe të pinim që të gjithë se bashku Erdhi koha që të iknim bas darkes, faktikisht ishte ora një mdhjet e nates dhe ungritem për me ik Por ne ata nuk nalan që të iknim, nam bajten për darkë dhe fjetëm aty Unë fjeta të gdhoma e mizve, e quanin ato, ose të gdhoma e pritjes. Nëna dhe babaj im fjeten nga kuzhina. Të zotet e shtepis fjeten të gdhoma e tyre e gjumit dhe gocat të gdhoma e vet. Të them të drejten, doja që të shkoja në dhom, atyre të dyja gocave, po mbaroja fare, dhe kështu të gdhoma vendosa të shkruaj në Instagram kësa i gocës i ishte 23 vjeqe. Qfar po bërë një thash? Hiq me tha, jam shtrirë. Motra është në gjomë. Pse tha qfar kishe dhe me qon një figurë më të qeshme. As i thash, po vetëm jë në dhomë. Jo me tha, kam edhe motrën këto, të thash që është në gjomë i thash a jeni në një shtrat apo i keni tek e tek. Jo me tha, veç e veç jemi. Ndërsa unë që ta bëja të qeshte i thash, po si s'ke tërpë gjith kjo gocë e rri vetëm në shtrat, gjithmon me të qeshme i thoja dhe ja dërgoja ato figurat duke qeshur me lot. Por kjo, në vend që ta nga të smoja unë edhe me shumë, Aton nga cmimet e mija, mi këthejme nga cmime, edhe me të mëdhaja. Kjo ma më kthen me të qeshme, a do të vish të kun, dhe mos me lër vetem. Erdha i thash, ndërsa jo, me tha, seriuzisht e kam, mos ja fut kot. Po pse i thash, kam motrën këtu, kështu që mos unis, sepse, po të në gjeja jo, dujtë regoj të gjithve unë vendosa që të rezikoja e të shkoje në dhomën e tyre, dhe i thasha saj, nuk dhe gjona jo asgje, me mirë të vi. Por hajdi me tha se ora një tani, dhe nuk ka një rizjuar. Faktikisht, ishte ora një e ca e natës, sepse, në bazë darkës, nejtem edhe po bëni muhabet, e në fakt, pasaj fjetem, kështu që ora kishte vajtur ca. Shkova aty në dhomën e saj, avash avash me zore hapa derën, sepse kërciste shumë. Hyra brenda, kjo ishte në shtrat me një shal jasht dhe me telefonin e dorë. Sa me pa mua që futa kokën brenda me zi imban të të qeshurat, ti qenë ke i qmendur me tha mua ajo, boli thash, po shtiju pak e me bej qik vende dhe mua këto. Kjo ishte shtri në krevat dhe kishte veshur një brek që ishte në njëroz dhe së tjena t'i kishte të të njëjtës ngjyrë. U tërbova kur e pash, e pash që njër e i kishte se mbanin një dritë të vogël në dhomë dhe këto dritat e bardha që janë si tip neoni dhe verehen qartë edhe breket e saja, por edhe format e vitheve që i kishin hyrë brekët në mes. Por edhe unë isha vetëm në brek dhe si për kisha veshur një kanatjere. Filova me njëherë aksionin, filova që ta fërkojan nga shalet këtë gocen, e pastaj edhe e putha në qafë. Kjo akoma mbante telefonin e dorë, ndërsa unë ja hoqa telefonin nga dora dhe e fika driten fillova duke e puthën nga fyti, dërsa kjo, ja bëri njërin kim të lehtë. Qëfar ke i thash? Nuk mund të dëroj, në zhehtesin, që po me jep, e po me shkakton, kur ti me puthë të këfyti, dërsa unë, me zi e fika driten. Filuam që të qeshnim, ishim shtri në kërëvat që të dy, flisnim me zëtë e ullët. I themun kësaj, edhe sa do vazhdosh që të mendohesh. Pse më me tha, dhe qeshi me zete ullet. Je shumë e mirë i thash, edhe kur erdha që po bëni muhabet, ti isha jo që më tërbove fare. Siam jam edhe aqë tha, mos ma bej shefin, Jo i thash, e kam me të vërtet për kokën time. Me tha falimin derit, dhe me futi doren, aty nga shkupi im, dërko që unë po i fërkoja vithet. Pastaj, ja hoqa breken nga dalë dhe filova që t'ja fërkoja zogun. Faktikisht, ajo kishte pak lesh, por mua me nëzehu me ju thënë të drejten. Ishte pa përgaditur, sepse nuk e dinte që ne do t'a bënim atë punën se bashku dhe a i leshi i arsujetohej. Kjo rënë konte dhe leviste zogun sa ande i këndej e drithë të trupin si kur po kërcente. Aty ty durohej me, i hapa këmbet kësaj dhe i futa lapen të këzogu. Kjo me thoshte, mu be zogo flak, mos me bej që të ulleras dhe me thëriste në emër vazhdimisht. Me thoshte mos se vdicja, ndalo se do po kena që i shumë nga lapa ime. Pastaj në fund, ja putha zogun dhe i futa këtë shkopin tim. Ajo renkon me zetë e ullet, dritat ishin fikur dhe aty brenda ishte shumë grohet. E kishin dhe me kondisioner, ajo renkon dhe thoshte jepi jepi edhe me kapte edhe mua të gbeli e nga një her me dorë mi shtërngon edhe dy vezet e mija. Pasta ja kafshova dhe gjokësët, ndërsa nuk ndalesha duke ja futur dhe duke janë gullur sa me thellë këtë shkopin tim. Kur pas taj qfar të sho, sho zogun e saj që po lagej. E ndjeva edhe të këshkopi, e dija që ajo u derdh sepse me erdhë një nëzetesi shumë e madhe aty të këshkopi im. I mori breket ajo, e fshiu zogun, por nuk ka loj në knajsi që të derdhë i fort, thjesht, sa u laga ty të këzogu. Pas ta e kapa për beli, e sola mbrapsht, i hi pasiper dhe për sëri janë gulita të këzogu dhe me një rëndor janë baja gojen që të mos bërtiste. Kësa i radhe filova që t'ja beja edhe me ashpër. Një rëndor të goja, njëren janë baja vithet dhe dërsa këtë shkopin tim e shtyja me sa fuqi që kisha dhe i në fond. Ajo vetën frimë merte. Ashtë një zërë nuk leshon të nga goja, sepse ja kisha blokuar të gjithën. Dhe në derko, nëse do një të ndegjon historin dhe i në fond, bërë një video në like, a nëse do një të përfëndoj historin këtu, bërë një subscribe. Dhe gjitha ta të gjitha ata që duan të ndegjon historin dhe i në fond, bërë një like videon.